Zjarr në ambiente de brendshme të një pallati 8-katësh në lagje nr. 4 të qytetit Korçës. Banorët thonë se janë përfshirë nga paniku pasi pallati pothuajse i gjithi, në veçanti katet e larta janë mbuluar nga tymi që vinte nga kati i dytë i këtij pallati nga një ambient i përbashkët. Në kushte të tilla, të gjithë banorët kanë qenë të detyruar të dalin jashtë pasi rrezikoheshin nga asfiksimi. Nga ana e shërbimit zjarfikës bëhet me dije se zjarri mendohet të ketë rënë në një ambient të përbashkët të katit të dytë, aty ku kalojnë të gjithë tubacionet e pallatit, përfshi ato të energjisë elektrike, të ujit të pishëm dhe tubacionet e tjera. Zjarri ka përfshirë objekte që duket janë lënë nga banorët dhe më pas kanë shpërthyer tubat e ujit të pishëm duke shkaktuar probleme të tjera. Ka qenë më njëherë shumë reagimi shërbimi zjarfikës dhe punonjësve të OSHE, të cilët kanë bërë të mundur izolimin e flakëve, si dhe kanë bërë shkëputjen e energjisë elektrike. Banorët tregojnë për momentet e panikut kur pallati është mbytur nga tymi, duke krijuar dhe probleme për ta dhe fëmijët e tyre. Grazjari, lart në katet lart dhe shkëtyrën pasaj dhe tubat e ujit. Neve pam tym, fillimisht, në koridor, jashtë. Po? Pasaj, apën dyjet e asajt ujësilësit, ku kalojnë tubat e ujit, tubat e korentit, tera kështë në zjarë. Zjarë në tubat e shkarkimit të ujrave të terat në koridor. U rrezikuat? Pore, i shojtën ato, u lajmërua zjarfiksja, erdi, ta që jeshë mbytur tër pallati nga ujë, se janë qarë tër tupot, kanë ndërprer ujë dhe kanë mbytur tër jashtë, si shikon, tër njërës. Kati 4 e lartë nuk indot, nuk duket, nuk u duket fare. Për të e në tupat e ujë, të u qanë, u mbushë, dy njaja me ujë. Pas taj, lartë kishte zjarë. Lartë, ty të tymë, po nëse dim se kusës. Ne vetëm kur na thanë din jashtë. Ai mruan zjarfikse, ata erdhën me njerëz, tash i ku e dim ne i ulën ato, mbyllën ujin.